Sot më 7 prill në ditën botërore të shëndetit, vëmendja globale përqendrohet tek rëndësia e kujdesit shëndetësor që nga fillimi i jetës. Motoja e këtij viti është fillime të shëndetshme të ardhme me shpresë. Është një thirrje për të vendosur në qendër kujdesin për nënat dhe të porsalindurit, si themelin një shoqërie të shëndetshme. Për të diskutuar se si kjo qasje reflektohet në politikat tona shëndetësore e si është gjendja aktuale e shëndetësisë në vend, kemi kënaqësinë të mirëpresim në studio Ministrin e Shëndetësisë, Arben Taravarin. Përshëndetje nderuar dhe mirëmëngjesi. Faleminderit që po na bashkangjiteni në këtë mëngjes. Është shumë kënaqësi që t'ju kemi. Atëherë, si fillon zakonisht dita juaj, Ministër? Si e strukturoni mëngjesin për të futur në ritmin e angazhimeve ditore? Zakonisht, mëngjes në ora 7 zgjohem edhe shkohet në Ministrinë e Shëndetësisë, varësisht prej ditës, prej angazhimeve. Dita fillon, orari punës fillon prej ora 8, e vazhdon deri orët e vona të mbrëmjes. Thash, varësisht prej agendës e cila është e përcaktuar në parim, një javë para, dihet çdo ditë çfarë aktivitetesh në çdo kohë, kështu që një dinamik relativisht aktive, një jetë aktive, por kështu e kanë këto pozicione që njeriu duhet të jetë vazhdimisht në lëvizje, në takime, të ulet me ekipin me cilin funksionon dhe të zgjidh problemet ekzistuese dhe ta ketë vizionin për ardhmërinë e asaj të cilën e punon. Definitivisht. Gjithmonë besojme në një energji të mirë dhe pozitive që nga mëngjesi e nisni ditën. Patjetër që po, patjetër se ndryshe edhe smundje. Është e detyrueshme. I nderuar, çfarë domethënie ka kjo ditë për ju personalisht si ministër, por edhe për institucionin që drejtoni? Normalisht, dita e shëndetësisë, pse quhet dita e shëndetit, është në bazë të datës kur është themeluar Organizata Botërore e Shëndetësisë 1948 dhe kjo ditë shënohet në tërë botën si ditë e shëndetit, si ditë e shëndetësisë, ditë kur të gjithë e mendojmë dhe i analizojmë shëndetin tonë, që na kujtohet dhe përkujtojmë, duke pas takime dhe ngjarje të ndryshme, normalisht ditë në të cilën ju falenderojmë punëtorëve shëndetësor, të cilët gjithashtu e japin kontributin e atyre të jashtëzakonshëm aq sa munden në institucionet ku punojnë. Një ditë e veçantë që çdo vit ka një temë e cila është aktuale, kështu që mirë që ekziston kjo ditë sepse me këtë dinamik me të cilën jetojnë njerëzit, gati se e harrojnë atë që është më e vlefshme për gjithë secilin prej nesh, harrojmë se pasurinë më të madhe që e kemi është shëndeti. Asgjë tjetër nuk është më e rëndësishme se shëndeti ynë, por problemet e ndryshme, zhvillimet e ndryshme, sfidat e ndryshme na bëjnë të tillë që ti mendojmë të gjitha imëcira dhe të gjitha gjërat, kurse shëndetin ta spostojmë anësh dhe kur nisin problemet atëherë ta kuptojmë sa e vlefshme është dhe sa pasuri më e madhe është për gjithë secilin prej nesh. Ashtu si që përmenda edhe në fillim, moto e këtij viti është fillimet të shëndetshme të ardhme me shpresë, e cila vë theksin të kujdesi për nënat dhe foshnjat. Sa është ky segment prioritet në politikat shëndetësore të vendit tonë? Patjetër që është, jo këtë vit, po zakonisht dhe vazhdimisht, foshnjat janë natyrisht ardhmëria jonë dhe investimet të mëdha bëhen në klinikat e pediatrisë dhe ginekologjisë, atje ku lindin dhe atje ku trajtohen vitet e para të jetës së tyre më të rinjt apo të posalindurit. Gjithashtu edhe në programet e Ministrisë së Shëndetësisë veç ekzistojnë plane të caktuara si t'i përmirësojmë që të zvoglohet vdekshmëriat e foshnjat dhe si të trajtohen ato sa më mirë në ditët e parë të jetës së tyre në klinikën e pediatrisë. Jo në klinikën e pediatrisë, po në gjitha spitalet ku ekziston reparti pediatrisë. Po, a kemi qasje të barabartë me maternitetet publike në të gjithë vendin? Si funksionon? Absolutisht po. Unë nuk e di se ka vend në Maqedoni ku nuk ka qasje për maternitetin. Bëhet maksimumi. Fatmirësisht në shtetin ton kur ka mungesë të madhe të mjekëve, numri i pediatrëve dhe ginekologëve është relativisht i mirë. Na mungojnë specializime tjera, por këto dy specializime
i kemi në numër të mjaftueshëm, mendoj se kemi kuadër kualitativ të cilat japin shërbime shëndetësore cilësore, që është shumë me rëndësi sepse fokusi i gjithë sistemit shëndetësor mbi gjitha janë pacientët dhe mbas tyre janë punonjësit shëndetësor. Shumë e sakt. Do të dëshiroja, Ministër, tani të ndrojmë pak kahjen e temës, duke ditur që shteti është përballur ditë më parë me një fatkeqësi e cila mori për masa kaq mëdha sa që gjithë bota shkruajtë, domethënë, për këtë ngjarje tragjike të Koçanit, një ngjarje një ngjarje e paprecedent dhe një sfidë e madhe për sistemin shëndetësor. Si u mobilizua Ministria e Shëndetësisë dhe sa apo të vështirë të dilni në ndihmë edhe qytetarë, edhe familjarëve, por edhe pacientëve që ishte mëse e nevojshme? E vërtet, 16 marsi ishte tragedia më e madhe në Maqedoni mbas rastit të tërmetit që ka ndodhur në Shkup, ku kishim 59 të vdekur deri në 5 të mëngjesit, sepse ndodhi dikundi 2:30 të mbas mesnate, dhe 193 pacient të cilët u paratitën në spitalet e ndryshme në vendin tonë, kryesisht në Koçani, në Shtip dhe në spitalet e Shkupit. Nuk ka sistem shëndetësor ideal në botë, nuk ekziston i atill. Sistemi shëndetësor i Maqedonisë ka mangësi dhe dobësitë e veta, si çdo sistem shëndetësor, po kishte një farë mosbesimi të jashtëzakonshëm në shëndetësinë e Maqedonisë, por fatmirësisht në këtë fatkeqësi që ndodhi, ne treguam se jemi të organizuar relativisht mirë. Arritëm që prej këtyre 193 pacientëve, tash mbas 3 javësh, kemi veç 1 është i vdekur. Domethënë, disa i lam ditën e parë në Koçan dhe në Shtip, të tjerit i vendosëm në Shkup, sepse spitalet e Shkupit janë në situatë edhe me kuadër, edhe me kushte më të mira, në qendrën klinike, në spitalin e vjetër të qytetit dhe në 8 shtatori. Atë ditë, pasi që kisha atë ditë komunikim me mostem mbi 10 ministra të rajonit dhe shteteve mike të Maqedonisë, të cilët na afruan ndihmën. Të parit ishin bullgarët që dërguan vetura, e dyta ishte Greqia, e treta Shqipëria, e katërta Kosova, e pesta Serbia, e gjashta Kroacia, Malizia, Turqia. Pacientët e parë i dërguam në Bullgari, në Sofje, sepse i kishim më afër për transport, më të vështirit, pastaj në Sofje, pastaj në Beograd, njëjtën ditë edhe në Turqi. Arritëm që 29 pacient ditën e parë t'i dërgojmë jashtë shtetit, për të krijuar kushte që këto të Koçanit t'i kthejmë menjëherë në Shkup. Krijuam hapësirë për të kthyer edhe të Shtipit, sepse ditën e dytë përsëri disa pacientë që ishin në gjendje më të vështirë t'i dërgojmë jashtë. Arritëm në numër 116 të jenë jashtë vendit. Sot, prej këtyre 116-ve, dhe në vend i trajtuam dikundi afër 80 pacientë. Këto 80 pacientë të gjithë janë në shtëpi, shërim shtëpiak. Prej atyre 116, vetëm 1 është i vdekur para 3 ditëve dhe kanë mbetur vetëm 65 pacientë jashtë shtetit, të cilët dalë nga dalë planifikojmë t'i kthejmë këtu, t'i trajtojmë dhe uroj që mos kemi vdekje tjera, edhe pse ka edhe 2-3 raste të cilët janë shumë kritik. Unë mendoj se... Në cilat shtete janë kritiken ato 2-3 raste? Një pacient është në Lituani, që është në gjendje shumë vështirë, në Serbi kemi 2 pacientë gjithashtu që janë në gjendje relativisht të rëndë, por shpresojmë mund të ketë komplikime në ndërkohë edhe të pacientët tjerë, po jemi munduar dhe kemi dhënë maksimumin tonë. Jo unë, po ekipit që jemi, a ishim ekip afër 30-40 vetë, me gjithë punëtorët shëndetësor, edhe motra medicinale, edhe mjek, edhe infermier, të cilët pa mos i thirr, atë ditë në 16 mars, vishin në për spitalet për t'u afruar ndihmë dhe plot që më shkruanin se ku duhet, ne jemi të gatshëm të vim, ishte ditë e diel. Kështu që mendoj se vlerësimet edhe prej ndërkombëtarëve, edhe prej opinionit është se shëndetësia e dha provimin, kaloi mirë, edhe pse prej disa qarqeve ka them kështu kritika se shumë pacientë u dërguan jashtë vendit. Dëgjoni, një shtet me 2 milion
në qoftë se ka pacient të cilët janë të djegur 193, rreziku është i madh që të ndodhin vdekshmëria të rritet. Unë sot me krenari e them vetëm një të vdekur ka. Në Bukuresht, para më shumë se 10 vitesh, ka pas një tragedi e ngjashme, kur në diskotek kanë vdekur 27 të rinj, kurse pasëndej, kur janë dërguar në për spitale, edhe në Bukuresht, edhe në disa shtete rreth tyre, po kryesisht janë mbajtur në Romani, 37 mbas zjarit në diskotek, kanë vdekur më shumë në spital se sa në diskotek. Ne sot e themi me krenari, dikush edhe mund të na kritikon, pse i dërguat shumë jashtë, të gjithë që u dërguan jashtë shërohen pa pagesë, do me thënë nuk paguajnë as familja diçka, as shteti. Këto ishin ndihmat që ne i dhanë shtetet tash fqinje dhe mike, dhe për mua me rëndësi është sot se me krenari e themi si ekip se kemi vetëm një të vdekur prej 193 pacientëve të cilët i kemi trajtuar në për spitale dhe uroj që deri në fund kemi sa më pak. Sa më pak. Nuk e them se do mbesim me një, po sa më pak aq më mirë. Një shqetësim konkret që ka ardhur nga mjekët e ndihmës së shpejtë është mungesa e stafit. E kanë thënë edhe publikisht, më saktësisht edhe në programin tonë, se aktualisht në gjithë Shkupin gjatë ditës operojnë vetëm 6 ekipe, ndërsa gjatë natës vetëm 5 ekipe. Kjo është shumë pak për një qytet kaq të madh, kuptohet, për të kryer të gjitha kërkesat e qytetarëve. Pse nuk po punësohen shumë të rinj në këtë sektor, ministër, dhe a ka ministria ndonjë plan konkret për të rritur numrin e ekipeve të shërbimeve në emergjencë në ndihmën e shpejtë? Mjekët nuk krijohen brenda natës. Fakulteti është 6 vjet. Për të krijuar një kirurg duhen 6 vjet plus 6 vjet specializim, 12 vite. Kështu që nuk kemi formul kështu magjistare që themi se i gjejmë këto mjek, i sjellim këtu, nuk është si kuadri në për fabrika apo punëtori tjera. Ne çfarë mund bënim, edhe kishte një problem që specializant privat kanë në Maqedoni. Njerëz të cilët specializojnë privat nuk janë punësuar askundi. Kështu ishin afër 620, ne bëm aplikacion si Ministria e Shëndetësisë dhe vendosëm me vendim të qeverisë, me propozim të Ministrisë së Shëndetësisë, që këto njerëz që specializojnë janë nga përfundimi vitit 3, 4, 5, 6, 300 me njerë të marrin punë, edhe 300 tjerë, nuk do mbeten 300, 270 e diçka, në nëntor ose dhjetor të këtij viti. Procedura është, konkurset janë hapë në shumicën e spitaleve, në Brendi dhe në Shkup, dhe besoj se si asnjëherë më parë, 600 mjek për njerë do të punësohen brenda një viti në Maqedoni. Këto 35 vite nuk ka ndodhur që një fluks kaq i madh i mjekëve specializant të vendosim, dhe këto natyrisht nuk mundemi krejt me njerë të shfrytëzojmë. Në sistem të japin kontribut, po dal nga dal, disa janë viti 6, specializojnë për 1 muaj, 2 muaj, 5 muaj, 1 vjet, disa për 2 vjet, ato do t'jenë kuadri i cili do t'jep kontributin e tyre për t'i rritë ekipet të cilët funksionojnë në për spitalet tona. Rreziku i dytë ishte që këto mjek specializant të hikin prej vendit, sepse nuk është i punësuar askundi, e ka kryer specializimin edhe shet të ardhmën jashtë vendit. Është i kandidat potencial për të shkuar nga i vendi, kështu që mendoj se dam një kontribut për t'i mbajt në vend dhe për t'i plotësu mangësit dhe dobësit dhe shprastirat që i kemi në sistemin shëndetësor. Gjithashtu kemi shumë staf të mesëm mjekësor, infermiere, laborant, fiziatër, të cilët punojnë me kontrata vite me radhë. Aty deshat ndërlidhur. Këto janë afër 1500-600 vetë në Maqedoni. Ne veç e kemi nisë procedurën, pak kishte vonesa për shkak të sistematizimeve, se duheshte të bëhet dikundi në janar dhe shkurt, dhe besoj se javën e ardhshëm do t'i promovojmë testimin e specializantëve, besoj bashkë me kryeministrin, të tregojmë se ato testohen edhe mbas asaj me njerë nisim me punë, edhe me stafin e mesëm mjekësor, besoj se dikundi këto 1 javë, 2 javë, do të bëhet transformimi i vendit të punës. Do me thëmë, prej kontratet kalojnë vendim, po edhe me këtë ne përsëri kemi mungesë të madhe të personelit të mesëm mjekësor.
e shohim si e bëjmë, sepse shqipni 2.000 punësime në shëndetësi është një ngarkesë e madhe për shtetin, për buxhetin e shtetit, dhe normalisht, edhe unë kam kritika se kreti kërkon shëndetësi të bëhen punësime, se ka nevojë edhe vende tjera të ketë punësime, ka mungesë të kuadrit, por shëndetësia mendoj se është prioritare sepse disa spitale janë në kufi të funksionalitetit për shkak të mungesës së kuadrit. Dhe këtë që e kemi bërë, kjo është më e mira e mundshme në këtë moment që mund t'i bëhet sistemi shëndetësor për ta mbajtur disi stabile në funksionimin normal të saj. Ministër, keni paralajmëruar një rritje të pagave të konsiderueshme për shërbimin mjekësor, punëtorët e shëndetësor. Me rritjen e fundit lineare prej 2.500 denarëve dhe shtesën për nëntorin, paga mesatare ka arritur në mbi 50.000 denar. A është kjo një hap drejt barazimit me rajon, apo thjesht një lehtësim për ata punonjës? Normalisht, kjo ishte negociata që i kemi bërë me sindikatët e shëndetësisë dhe kërkesa e tyre. Ky problem është prej 2017, kur isha ministër për 100 ditë, atëherë jemi munduar, po se gjetën formulën, në ndërkohë krejt kanë thënë e gjejnë formulën, tash zbashku me sindikatat e nënshkruajtëm, dhe në përgjithësinë total vitin e kaluar dhe si vjet, pagat rriten për 17.18% dhe paga mesatare është më mbi 50.000 denar, që është e mirë. Rritja është e njëjtë për të gjithë punëtorët e shëndetësisë, po te personeli mesëm mjekësor është shumë më e madhe në krahasim me personelin e lartë mjekësor, sepse mjekët i kishin realisht pagat pak më të mira se sa personeli mesëm mjekësor, kështu që më shumti që janë rritur motrave medicinal, laborantëve, punonjësve tjerë në stafin mjekësor të mesëm, kurse mjekëve është njësoj për të gjithë 2.500 denar. Kështu që është një rritje dhe kjo rritje nuk ndalet këtu. Vazhdon vitin e ardhshëm përsëri në mars do të ketë rritje prej dikundi 5 ose 7%, vitin e ardhshëm 7 deri 9%, kështu që mundohemi që rrogat e punonjësve shëndetësor të jenë dinjitose. Mendoni që do të ishte edhe një motiv shtesë pastaj për mos t'u larguar edhe nga vendi të gjithë ata që mbarojnë mjekësi? Patjetër që po, patjetër njëra prej arsyeve është për t'i mbajtur këto, që të kenë rroga dinjitoze, të jetojnë këtu edhe mos kërkojnë alternativa tjera për t'ikur nga vendi. Definitivt. Zoti Taravari, së fundmi keni nënshkruar një memorandum bashkëpunimi me Slovakinë për zhvillimin e telemjekësisë dhe e shëndetësisë. Çfarë konkretisht parashë ky memorandum dhe çfarë teknologjish apo platforma po implementohen dhe sa është i gatshëm shteti jonë që t'i përballojë këto? Domethënë, para kësaj tregoj se sot do ta promovojmë me kryeministrin së bashku edhe rritjen e kapitacionit për mjekët am, që është shumë me rëndësi. Po mjekët am të cilët paguan në bazë të pacientëve që i kanë, deri tash janë paguar me parafërsisht 65 denar, tash kjo rritje do të jetë dikundi 20 deri 25%. Domethënë mjekët am edhe rrogat e tyre dhe argjimet e tyre do të mbulohen shumë më shumë prej shtetit për 20 deri 25% më shumë se sa që janë mbuluar. Është një motiv plus edhe në mjekësinë primare e cila është në koncesion, është në shteti vetëm i paguan shërbimet të cilët i japin mjekët e përgjithshëm. Telemedicina dhe digitalizimi ka qenë një prej prioriteteve, prej 5 prioriteteve, mbas listës pozitive, mbas integrimit të qendrës klinike dhe spitaleve tjera. Një prej prioriteteve tona ka qenë edhe digitalizimi, ku parashifet edhe telemedicina. Ne kemi problem me funksionimin e sistemit shëndetësor në pjesët rurale, që është problem serios, po edhe në distancë për të marrë mendim dytë prej plot qendrave të cilët janë të gatshëm, veç kemi oferta prej disa qendrave amerikane, po ashtu edhe prej shteteve tjera, prej Kroacisë, Slovenisë, mos e mundojmë pacientin të bëjmë argjime, mundet me këto mundësi që mjeku që u theq pacientin në moment të kyçet dhe të bashkëbisedon me një koleg të tij në SBA, në Slovaki, në Sloveni, apo ndonjë shtet tjetër, për të marrë mendimin e dytë, thjesht i tregojmë të gjitha analizat që i ka bë, t'i ndajmë përvojat, domethënë kolegu i tij prej SBA-ve ose prej Slovaki ose prej një shteti tjetër, të tregon idenë e tij si mendon se
ai do kishte vepruar me të vetmin qëllim që punonjësit shëndetësor, pacientët të marrin shërbimin më të mirë të mundshëm prej punonjësve shëndetësor në sistemin tonë. Mendoni që do funksionoj mirë në shtetin tonë? Çdo gjë në fillim mund se ka paragjykime. Edhe ne kur filluam me terminin tim, kujtohet 2012-ën, me digitalizimin, se çdo gjë më para i shkruajshim të gjitha raportet me shkrim. Kishte kritika se nuk do funksionon, se shumë gjatë kohë humbet derisa regjistrojmë, por tash tregohet se kjo funksionon shumë mirë, aty veç e zgjerojmë sistemin, e përmirësojmë dhe pacientët presin edhe 1 minutë më shumë, por komplet evidencën e pacientit nuk duhet t'i mbajë letrat me vete, por komplet evidencën e pacientit mund t'a hapim edhe t'a shohim. Tash në qoftë se arrim t'i integrojmë bashkë edhe farmacit, edhe shëndetësim privat edhe shëndetësore, mjeku kur i vin pacientit, gjitha analizat, gjitha të gjitha hulumtimet që janë bërë për atë pacient do t'i ketë para vetes, edhe pacienti nuk do mundohet me qese t'i sjellë të gjitha rezultatet mjekut edhe t'ia tregoje, ose ilaçet t'i marrë me vete, thjesht tentojmë për të shkuar rrugës për një shëndetësi pa letra. Dhe më të suksesshme, mbi gjitha. Padyshim. Unë ju falenderoj jashtëzakonisht shumë që bët pjesë e ritmi ditës, pa ju vonuar shumë dhe pa ju ngatruar atë ritmin e ditës që e keni me shumë angazhime dhe takime edhe sot. Unë ju falenderoj shumë që ndatë kohë edhe për ne dhe u bët pjesë e programit tonë për t'i ndarë këto informacione të rëndësishme për gjithë qytetarët dhe për ta shënuar këtë ditë më së miri, këtë ditë më së të nevojshme, jo vetëm për punonjësit shëndetësor, por edhe për gjithë neve si komunitet. Faleminderit për mundësinë, edhe urimet të gjithve dita e shëndetit, posaçërisht punëtorëve të shëndetësisë, të cilët këtë periudhë kanë qenë heronjtë e shtetit tonë. Shumë e vërtet. Në shumë situata të caktuara, madje dhe jo vetëm këtë periudhë. Ishte shumë kënaqësi.